falenderojmë të gjithëve juve që po na ndiqni kudo që ndodheni nëpërmjet ekranit ton. Ja pra ku ju jemi këtu në Blue Jeans, në teatrin e Blue Jeans. Ju falenderoj shumë dhe dihet që ky është një emision i veshur me muzikë dhe mbi të gjitha me Blue Jeans. Blue Jeans and rock and roll. Atëre pa humbur kohë do ta nisim me prezantimet e të ftuarve për këtë natë. I pari është një analist i cili është goxha trendi, besoj ju të gjithë e njihni, ai është Andrea Stefani. Ku është i ftuar tjetër? Kemi një analist goxha trendi dhe ai, i cili vjen pas pak, dhe ai është Mustafa Nano. Blue Jeans. And rock and roll. Mirë mbrëma Muçi. Kjo që ju shihni këtu, padyshim që është një nga këngëtarët më goxha trendy dhe më të njohura të muzikës turbo folk, ajo është Poni. Mirë mbrëma Vlora. Mirë mbrëma vlla, mirë mbrëma. Poni jemi në Tiranë. Dhe padyshim që të gjithë e njohin djalin me buzëqeshjen më të mrekullueshme në botë, madje dhëmbët e tij kanë bërë llafe me gojën e tij dhe nuk e lën asnjëherë. Mirëmbrëma Shpati. Mirëmbrëma bre. Madre, atë. Mos më mbaj shumë Shpati se më ka marr xhinsat. Po bre llash. Jam me xhinsat. O Gena, Gena, një sekond duro, do të them unë se kur duhet të hysh Gena. Mirë breko, mos më vono shumë. Dakor bre, dakor, do të them unë. Vono se më le të. O Gena, të lutem tani, është emisioni. Do ka lëz bathu bre. Dakor bre, kur të thërras unë do të hysh. Mjafton Gena, zhduku. Atëre, pa humbur kohë, pa humbur kohë, dua ta nis këtë natë këngësh dhe Blue Jeans-esh me ty Stefani. Mirë se erdhe në Blue Jeans edhe një herë. Mirë se të gjeta Alban. Edhe për incidentin që ndodhi pak më përpara, unë do të thoshja një frazë të Sokratit. Bluja është ngjyra më e bukur Alban, por me që bluja këtu në Shqipëri është keq kuptuar dhe është si bluja e klikës berishiane. Dakor, Stefani, të lutem. Unë për vete do t'ja kisha përplasur në fytyr xhinset. Mirë, dakor, Stefani, por problemi është... Po, na mbre xhinset, na mbre xhinset. Po të bërë, po na mbre xhinset. Kuare, o Gena. Igo. Stefani, në Shqipëri në total, në gjithë botën, qielli është goxha blu dhe nuk është i Berishës, është po, i gjithë. Po, po të dushi, por jo e gjithë bota është me Berishën. Apo jo, mor zotri? Dakor, dakor. Të lutem. Do të them pas pak të ty, Stefani. Muçi. Unë them të kalojmë në foton tjetër. Jo, jo, Muçi, Muçi. Një sekundë, se këtu është emisioni im, Muçi. Këtë emision e drejtoj unë, d'akord? Ky është Blue Jeans, Muçi. Oh, Blue Jeans. Atere, Poni, Shpati... Alban, a më bësh pyetje se i ka fare, vëlla? Më presim fansat, Alban, kam fansa në Vlorë, Alban. D'akord, d'akord, Poni, Poni. Atere... Më shua një kuriozitet, pse ti kur këndon në atë këngën R&B si karafil, si të rënda fil. Lule për lule. Pa. Më bënë gjithmonë një gjesë këshu me dorë. E kam zakon nga dasma këtë. Oke. Në regu. Më falë, Dudushi, më falë, Dudushi. Pa. Juve, a keni ndo një fotografi me karafil, do më thënë, në dasëm, apo? Që është kjo pjotje, zoti Puçi. Oke, oke. Shpati, Shpati. Si të shkoj rruga, Shpati? Mirë bre, bo mirë. Besoj u knaqe, u lodhe besoj të gardhur këtu. E Alban, qarë numri i ke këto gjinset?
Këto shpati janë 26-ta njësoj si këmba. Ai, jo, s'ka problem. Desha okay. Me t'i dhoni pal, po s'ka, nuk e ai numër. Rost, mas emision. Me gjinë kësat e mija bën bazarve. Shko bre, po bre, la. O, Gena, Gena, të lutem, Gena, tani. Këtu emisione drejtoj unë, do futesh kur them unë. Atere, iftuar i sontëm special i kësaj mbrëmi është edhe një këngëtar shumë i njohur i muzikës natës. Një këngëtar goxha trendi, da e i është Gena. O, Alba, nuk të dalë dot, bre, se janë zot. O, Alba. Gena, tani duhet i është Gena. Lambre plus. Lambre Gena, zërvënd. Po që o plerë të bërë andirë, që kekë? O, Gena, të lutem shumë tani zërvënd, po të them. Alban, do thosha që në këtë pik, unë do desha të përmend John Cole, pare. Një filozof të madh, i cili thotë se zbrastia shpirtërore e një kombi, natyrisht reflektohet dhe në veshjen. Dhe ky është diferencimi që i ka bërë Zoti Berisha në jetë të jetëve Shqipëris. Ja Veriu, ja dhe Jugu me brek zotri. Të lute, të lute. O mirë të thot, bre, në mre gjithë, zot. Dhe, jo, jo, nuk ke faj ti, fajin e kemi ne si shoqëri civile. Pra ndaj unë bëj një apel, ti zotri, ti japësh gjinset këtit, sepse po bënja të turpshëm. Dakor, dakor, Stefani, muqi, po. Në falë, Dudushi, juve a keni ndo një fotografi pa brek, do më thënë, pa me brek. Mu që do në të thoshte me. Pa gjinë se dhe së thoshte. O mi ka mara i bre birase, po u zdalë këshu në rrugë. Jo, a mi ka mara i. Dakor, dakor. Jo, jo, më mirë, më mirë. Një sekundë, Stefani, do të ndërpresim pak këtu, do të ndërpresim pak këtu Blue Jeansin, pasi tani do të vinë një iftuar mjaft special. Ne kemi parë gjithmonë atë për balë kundërshtarëve të vetë, për para dhe për pala këtyre kundërshtarëve që ka, dhe kemi parë gjithmonë të veshur në kostum, a ishtë një politikan goxha i suksesshëm. Për para jush, zonja dhe zotrinë, Sali Berisha. Blue Jeans, Blue Jeans, and rock and roll. Mjafton, Dori, zoti Berisha Zinë. Zdo brilal, o, të kini që. Gena, të lutë, mullu, Gena. Jo, shiko. Jo, zoti Berisha, të lutë. Ganiu, eskën këta e mëth, për që shumë, këke. Dakor. Mjafton, Gena. Zoti Berisha, zinë gjirin. Zinë, gjinset, zoti Berisha. Shiko. Ashtë në deri veçatë për mu e kyrë. Të vinë emisioni Blue Jeans. Blue Jeans. Blue Jeans. E rëkërë. Se kërë emision ashtë një konti butërel në ndërtimin e demokracis. Faleminderit, zotë i përgjë. Dimensione e humane një rëzërë. Po. Por. Qartë. Mi gjithë ashtë një grusht vdekë përrusë. Kundër krimit të organizuar, korupcionit, dhe është një grusht i math, kundër ishkri përgojë Thëllëri Salaku. E o mirë të thot, bre plere, ne mre gjikë, zot mirë të thot, ne mirë. O Gena, po një sekundë, o Gena, këtu emisioni drejtoj unë, të pëlqen apo s'të pëlqen, ty është emisioni im. Të dushi, më falë. Po, muqi, të lutem. Unë jam plotësish kundra me zotin Berisha, se... Zoti Berisha, ke ndo një fotografi me gjinse? Shikë, kam shumë fotografi me gjinse. Por ato gjinse që më tregojnë mi format e trupit, me baj një fotografi si të dushti. Okej, qartë, qartë, Zoti Berisha. Shikë, për jo se s'ka, nuk ka sens. Okej, Stefani. Unë do thosha Zoti Dudushi që më vjen shumë keqë, që ndodhemi përbal një fenomenit të tilë, si që ka thënë dhe Aristofani. Po? Alban! Loku kam përshtypjen. Alban, do më bërtoj o pjëtja apo të i kifare? Apo më gjenë muaj që më ndjerin keqë këta gazetarët në kamera? Thuaj këtyre! Kameramanët, poni, kameramanët. Gazetarët më ndjerin të shëndosh, Alban. Do të i kështi poni e emisionim? Të lutem, moski, djallë moski probleme, fare. Sepse...
Jo, ku është zoti Berisha, pengohet fjala e lirë, që gjë mos u prek fare. Po zoti, ndaj po flet pak ti, se pengohet fjala e lirë. Një sekund, zoti Berisha, të lutem shumë, të lutem shumë. Patjetër, unë nuk merrem me ty. Kam një dasëm në Dukat Alban, nxito. Po prit prapo një dasëm. Ku lë ai të bëhen dasma sot? Fukarallëk. I keni parë çmimet, zoti Berisha. Është rritur GDP-a. O zoti Stefani. PPG-a. Simiqia. O zoti Stefani. Të lutem. Pa gjinse gëllëm. Të gjitha bre, qa janë? Pa gjinse. Pa gjinse. Pa gjinse. Ja ku është. Në regull. Atëherë, zoti Berisha. Stefani ka gëllë kone greqis lashtë. Okay, një sekundë, zoti Berisha, ki parasysh diçka. Këtu jemi në emisionin tim. Të pëlqen, të pëlqen emisionin im, je i lirë ti, kështi Stefani, dakord? Atere, unë do të me shok tu, shok që ti shpati duke ardhur për në Tiranë në Blue Jeans, bashkë me Genën i takuar rrugës edhe, ma ti keni edhe një këngë që doni ta këndoni, apo jo? Po e kemi i këngë. Në ma bre gjikë që tu, në ma gjikë. O Gena. Në ma u me qatri. Dhe e ve gjikë. O Gena. E ti bre gjikë që ti që. Gena, të lutem. O ka ma gjikë që të bre Alban. Dakord, o Gena tani po ullu tani, ullu të lutem. Po nuk ullu bre duat. Gena, kjo emisioni bre duat gjikë që bre. Nuk da lërë se të mullo leshi duke të fa me padalora duke. Ska ma mle. Jemi. Dakord, Gena. Atire. Gjinkse. Dakord. Se mos të këndoj unë në Alban, më pret Vlora, më presin fansat Alban. Do nge flamuri kjo, ik vrapo, vrapo. Dakord. Atire. Kam dëgjuar, zoti Berisha, që ju në kohën e lirë përveç se... O, Gena. O, të lutem tani, Gena. O, shpati, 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 të lutem. Okej, dakord. Atëherë, një sekund, ti Gena, të lutem, me këtë lloj sjellje, do të pëlqen, të pëlqen emisioni im, ti poni e lirë tikësh, dakord? Mos ta zgjasim shumë. Më falë, zoti. Të lutem, zoti Berisha, po, Muçi. Se unë Shqipëri nuk lejoj këto marrëdhëniet mashkull, mashkull, shiko. Kërë kili ashtë, dikë Albat, lutëm shumë. Po, dakord, zotë Berisha. Edhe atë nuk e bëndot, zotëri, se është karta e Elzinkit, janë të drejtat e njeriu, zotë Berisha. Karta... Qa kujton ti? Mashkull me mashkull, tre meshkuj, pes femra, populli duhet të jetoj i lirë, nuk e pse e pengon. A të po se dhe umre birase, gjimë se tu, a të po se... Ore, gjvishe, në ta ka qefi, gjvishe. A të po se ebre birase, gjimë se tu, a të po se... E ke lexuar gjithë kartën? E kam lexuar. Lexoj vetëm dy shkronjat e fundit se zero rregulli. Dakord me unë. Zoti Berisha, të lutem mos ta banalizojmë kush emisioni im. Të pëlqen, të pëlqen emisioni im, ti Muçi je i lirë tikësh, dakord? Ashtu dhe. Tani, pa unë përko, zoti Berisha, kemi dëgjuar që juve, përveç se një politikan në jetën tuaj, ju gjithashtu jeni edhe një këngëtar shumë i zoti, apo jo? Ju këndoni në për dreka dhe darka familjare. Këto karaoke të këdoj... Po, kam këndu e një tërë për mitigje, këdoj shumë. Muçi... Ati... Po? Më falë Albana, ke thirur për gjinse... Ja, një sekundë... Të lutem, në ke sekundë... Të lutem, Stefani, du t'a jap edhe ty fjallën, du t'a jap edhe ty. Po, Muçi... Ku t'a ka dhe palatin e Dirama? Mua palat e Dirama. Palat e Dirama. Ku është palat e Dirama? Ku? E di veti, e di veti. Më thua e ku e kam palatin e Dirama. E lani dhe lëri, edhe ti, edhe ti. Zoti Berisha, zoti, ti e një komunisti pa ndrejshëm, zoti Berisha. O, Mustafa. Rritëm shumë. Muçi, Muçi. Atere, Stefani, qëfar kishe për të thënë në lidhje me Muçi? Në ke thirur për gjinset, Alban. Po, sigurisht, edhe nuk po del cili është raporti i eksporteve me importet. Po, fërë për brekët ti, lërë gjinset, fërë për brekët. Të lutem shumë, me grekët i shikon ti ato punë, se ti i di mirë, se shisje ke lëm popullin lakuriq, zoti Berisha. Ja, ky, ja, po, në breqikëse ti. A ka mund si gjenë atu lështë e këvëndi jo të lutem? Jepja, Ola Mash, jepja. Poni, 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 poni.
Atere, Zoti Berisha, do t'na edhuroni kënaqësinë në këtë natë që këndoni për ne? Më qofse ka ngel me këta këngëtar këtu të këndoj unë. Më falë, Alban, po unë kam një 20 vjet që e dëgjoj duke kënduar këtë njeri. Nuk mund t'a dëgjoj më. Faleminderit shumë, nuk kam punë më. O, Stefani. Pra ai nuk dëgjon muzikë, ai do vetë shkalim. Pra muzikën e këtoj për shefin tim, për shoqërinë, e këtoj për publikun. Atere, në mbyllje pra të dëgjojmë këngën e Zotit Berisha. Takë, një mikrofon për cilë buri. Një mikrofon për Zotin Berisha. Oj, qanë, në qa ka këtë? Zotit Berisha. O qëtë, më ka marë gjikë, të atërësi, dhe... Gjena pastaj. Më takë për shfaqës. E u mi. Një tashnëre e kam patu. Një dashnëre e kam patur, po tani i kam dy. Njëra është me shëllë të gjata, tjetra gjithë buzë edhe sy. Moj dashnore, moj dashnore. Këtale pa pesë traktori. Përbëllë! Ajde këtu, ajde këtu, Alban! Ky pra të ndëruar teleshikues ishte Blue Jeans. Jo, e se gabim. Jo. Ndëruar me qëri salë dhe ju telespektatorë. Kjo ishte Portokalia 6, sezoni 8. Në takoshim janës tjetër, falem dhe në kishin dhe në.